Sot përfunduam prezentimin e planit masave të drejtës përgjithshme të policisë shtetit lidhur me masat e planifikuara dhe detyrimet e secilës drejtori dhe shërbim lidhur me zhvillimin e ndeshjes në datën 25 të këtij muaji, aktivitet shumë i rëndësishëm jo vetëm për policinë e shtetit, pasi është një aktivitet me masa të mëdha i pa zhvilluar në njërë vendin tonë, aktivitet i cili ka rëndësinë e tij të madhe dhe për vendin dhe promovimin e vlerave që vendi ynë ka. Masat janë marrë, detyrimet e secilës drejtori dhe institucion dihen, policia shtetit ka filluar punën prej disa muajve për të parashikuar masat dhe koordinimin me gjitha institucionet. Sot prezent në takim ishin dhe drejtori i policisë bashkiake Tiranë, drejtori aviacionit civil, koleg të policisë italiane dhe asaj holandeze, po kështu dhe gjithë drejtuesit e policisë shtetit, që janë shërbimet e cilave janë të angazhuar në këtë aktivitet shumë të rëndësishëm. Duhet i bëjmë dije se në media për disa ditësh është diskutuar dhe shprehur që do të ketë një shtetërrëthim. Duhet bëjmë dije gjithë qytetarët dhe duhet i kërkojmë mirëkuptim që data 25 do tjetë një ditë feste. Mos të përhapin panik lidhur me shtetërrëthime apo terminologji të tilla, pa tjetër që do të ketë blokime të rrugëve dhe Tirana do tjetë e blokuar për ata që nuk kanë punë për të ardhur në Tiranë atë ditë. Unë sugjeroj që mos të vinë Tiranë. Do tjetë një aktivitet i përmasë shumë dha dhe me qëllim për mos krijuar konfuzion, policia shtetin vlerësim të kësaj situate, ka sugjeruar dhe do të bëjt blokimin e rrugve, do të kemi komunikimet të tjera në vazhdim lidhur me se cilat rrug dhe se cilat segmente do të jenë të blokuara dhe ato që do të jenë me kufizim lëvizje dhe ato rrug apo segmente që do të kenë lirshmëri në lëvizje për të pasur qarkullim. Zotinano, fakt janë dy skuadra të cilat edhe në arenën europiane të sportit njihen për tifoz mjaft agresiv. Faktën përse përket skuadrës holandeze edhe në ndeshjen e para fundit ka patur akte dhune dhe së këdoja do të cilëson në një performe. A ka informacione, listat e biletave që janë qitur pra nga UEFA, kemi të bëjmë me personat të cilët shquen për huliganizëm dhe mund t'jenë brenda teritorit tonë dhe a ekziston një frikë e tillë që mund t'ketë përplasje midis dy tifozërive? Shiko, masat e marra deri tani janë masat të cilat i kanë ndarë që në ardhje të dy tifozërit, po kështu edhe fan zonës që do t'jenë në Tiranë. Masat janë marrë masa ashtu si nga policia bashkiake, ashtu dhe nga policia shtetit për pasur prezencë dhe mos lejohet tifozërit të krijojnë përplasje në qytet, ashtu si dhe në stadium. Është vërtet kjo që thoni ju, që tifozërit kanë dhe ultras apo tifoz me tendenca të dhunshme dhe huligane, por unë e përmenda në fillim fjalës time, kjo është i ditë feste dhe do tjetë një promovim i të gjithë vlerave të qytetarëve europian që vinë këtu, dhe nuk do të lejojmë kurrësi që një pakicë e vogël tifozësh që në efektin ndoshta edhe pije alkolike apo të adrenalinës që shkakton sporti të prishin gjithë imazhin e vendit tonë. Kjo nuk do të lejohet. Ne jemi në kontakt vazhdueshëm me partnerët ndërkombëtar, ashtu si të Hollandës, ashtu edhe të Italisë, me qëllimin e identifikimit e këtyre personave dhe masat do të jenë profesionale, duhet të them, që këto akte dhune të mos ndodhin në vendin tonë. Zotinano, përveç një promovim për Shqipërinë, është edhe një provë për policinë atë. Sepse është një aktivitet i përmasave shumë fuqishëm. Është parë. Shiko, është e vërtetë kjo që thoni ju, policia edhe në ditët e saj më të vështira nuk është stepur përballë sfidave. Nuk duhet përmend raste apo vite të shkuara dhe pavarësisht pasojave, policia ka kaluar me shumë sukses këto sfida. Kështu që sot unë them me bindje që kemi një polici profesionale, të mirë pajisur, me logjistikë dhe me drejtues policie shumë të aftë,
gjë të cilën unë e bëra prezant dhe drejtuesve, që jam shumë i qetë për këtë pjesë, që drejtoj policinë e shtetit me një ekip profesionistësh, kështu që edhe kjo sfidë, unë besoj, jo shpresoj, por besoj, që do tjetë një provë të cilën policia shtetit dhe kaloj me shumë sukses. Zëgjënama, me që sot edhe spak po jep masat e sigurisë për të arrestuarit, 14 për tyre indë nuk janë kapur dhe gjysma e tyre dyshoj që janë indë bronda. Keni ju informacione se kjo mega operacion mund tjetë dekonspiruar ndonë se jamë poja ka filluar një hetim? Kjo është fix një pyetje për sportin, faleminderit, po çështja është që ne, si që përmëndëm edhe në konferencë për shtypë bashkë me spak, jemi në operacion e sipër, ne nuk kemi ndaluar, pavarësisht se nuk jam bërë mediatike dhe zhvillimet e fundit që kemi pasur edhe sot duke u gdhirë në mëngjes, edhe gjatë ditës djeshme, kështu që për pjesën e dekonspirimit jemi duke hetuar bashkë me spak dhe agjensitë e tjera lisbatuese me qëllim që të jemi në një informacion si thua të saktë se çfarë ka ndodhur dhe nëse diçka e tillë ka ndodhur, gjithsekush do të mbajë përgjegjësi nëse ka dekonspiruar informacionin apo operacionin i kujdo strukture qoftë. Do një detaj nga mëngjesi? Me që e përmendët? Jo, nuk kemi detaje nga mëngjesi sepse operacioni në këtë moment që po flasim është në zhvillim. Faleminderit. Në një pyetje tjetër ka? Okej, jemi rregull. Jemi rregull. Faleminderit. Faleminderit gjithëve.